total. Logjik quhet. Është spin-off total, se po tjetër për ndërkombëtar, doktori ka 300 ditë aty. Aty në arrest shtëpia. E kishte bë më herët. Dhe e bën ai, ëh, kur të doj këtë gjë. Kjo është një vendim i opozitës. Po vin dhe zgjedhje to, po i doli dhe ka dhe akuzën tjetër. Ky është një vendim i opozitës. Po the opozita ke thënë doktori. Jo, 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 nuk kam thënë. Te burimi. Jo, opozita është mozaik, o Flogert. Të gjithë opozitarët e kuptojnë shumë mirë që zgjedhje me Tiranën kryeministër nuk ka si të ketë më këtë vend. Burimi. Nuk ka më. Burimi është qeveri teknike si Maqedonia e Veriut, o asgjë tjetër. Dhe kjo është vendimi jo politik. Nuk është për doktorin as dosje tjetër. Burimi vendosi pikat mbi. Po. Mbi. Thonë, fillim e misionit që me Flogertin që bëte konstatimin se Shqipëria është demokraci hibride. Fundi i Flogertit, sepse kalon kështu në përkresa, i sot dhe herit. Sot, ma, shko sot të shkatrash Tiranë, sot. Shko sot, lindo sot, edhe meri me pushetin me votë. Pra, demokraci hibride merë pushetin me votë. Kon ti atë dalimin që ke nga fillimi misionit e fund fare? Po jo, s'ka fare. Në çdo demokraci me votë do merret. Po atë thash mos e krahaso me Francën burimin, më e kupton çfarë thotë? Po pse mo burim që ka thave ajo piku që ka pasur ndikur? Po pse mo dhe në demokraci hibride me çfarë merret pushteti? Me qeveri teknike për bërë kazëme? Po jo më zotri. Me kushte barabarta për të bërë gardë barabarta. Edhe vjen kjo dhe më thot mua Franca burimi 1. Jo, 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 para burës mos vendos te un fjalë cilat nuk i thash. Thash, kemi burimin nga Franca, nga një vend i cili e ka protestën një nga faktorët e saj më dallues. Burimi po. Po. Në burim se merresh me mua gjithë emisionin, merrem me pyetje në punë. Lëre një sekond, mos e ndërprisësh në Skype. Po mi jo, mos bëj avale. Te debatin e bëre me Besartin në studio në pandërprerje nga burimi. Po. Un demokraci hibride nuk njoh se si merret me votë në një demokraci hibride, nuk njoh. Un jam kam bërë ndoshta shkollën më të mirë në Evropë, shkencë politike, më të mirë në Evropë. Ëh. Dhe nuk njoh, ta them sigurisht, që një demokraci hibride e fiton me votë. Nuk njoh. Tani, sot, po, është sot një raport force me ndërkombëtarët që janë prejisit kryesorë, jo në Shqipëri, po dhe në Serbi, dhe rritin e mesme. Është pasiviteti ndërkombëtare që lëkë një situatë qelbet, dhe pasaj kryon premisat e një destabilizimi që mund të qojë në tragedi, sepse asgjë s'i garanton ty Flogert, dhe ata që ti mbështet, që në 7 tator, ose më vonë, mund këtë një të brarë, si një janar. Si të shi? Hajde, përbaloj pas të atë zullum, atë destabilizim që mundot në Shqipëri. Dhe ata ambasador ta garantoj që do ikin më njëherë, si janë përgjegjës që nuk influencuan një vit, dy vit, tre vit, që të qetësonin gjakën. Që arrit kuarit sot. Ata ambasador të i thonë në së drejtësie që nuk vërtohet shqu, mos e mbani të mbyllur ju në burg, kryetarë në opozitës, sepse as ne në prezidin se mbajmë, as Trumpi se mbajmë në burg neve, ndoshin dënuar. Kjo është problemi në ndërkombëtarëve që mund të apagojnë shumë shtrejnë nëse situata del nga duar. Edhe përgjë mua, ekspertin në shkencë politike, ka thënë edhe njëherë, që askush se mendonte që në shkurt 2014 në Kiev do të kishte 100.000 vrarë. Askush se mendonte. Ukraina që demokraci. E kërë të që për 2004-ës që i përvërgjën portokalli. Në 2014-ën, Ukraina që një demokraci funksionale. Parlamenti zgjedhur, presidenti zgjedhur, dhe gjenore situata jo nga populli, nga një grusht njerëzish të vendosur, o Flogert, nuk ke nevojt kesh popull në rrugë, një afton kesh pak njerëz të armatos të vendosur, dhe në Krajin ndodhi tragedia. Dhe që për i përëndimi? E njohu përëndimi, ato ndryshim me dhunë, e njohu, vetëm Francës e njohu, ministri jashtë francez, Lori Fabius, nuk i tha francezve, i tha Evropës, po ta njohim që në Krajin, do njohim ndryshim me dhunë. Pra dhe njëherë, po hymë sot të ura, te për të rezik shme Flogert, mos e me ka që letë kur thua që dëshirojt ndodhë i këshu. Për ndodhë një të vrarë, mbaj me premeje, ti mund të shosh në luft civile, sepse sot se nuk e më gjandar, botror sot, që datë i jam sot në kursat. Militanti, në burim. Evropa sot nuk ka më ushtri. Evropa nuk ka ushtri sot. Ani për qanda halet e militanti. Dhe njëherë, me një seriosisht, a do të mundë është Edi Rama. Edi Rama mundë duke organizuar. Edi Rama mundë duke ardhur qeveria teknike, o Flogert, si që mundë e Gruevski në Macedonit Veriut. Po me protesta mërdovirë. Si e mundë... Po si e rrdi qeveria teknike Macedonit Veriut, në kushtetut? Me protesta. Pse nuk e munde në 2017? Sepse nuk ishe qeveri teknik, ishe Edi Rama kryeminist, zotri dhe ishe 20 ditë.